Të firin njësër, si da parë ndaj AL Limassol, si përpërjetohet kjo balafacim në kampin Shkodranë? Kemi pas një ultim të mirë, në është anorë të vunë natës, pak lodhje, por kanë përshu djemët edhe sot të shikimi ditën e stërvitjes, mendoj që skuadra është e përgatitur. Grupi është I plotë, përveç mungesë dasilës të tjerë të janë gjithë gatshëm për trajnimin Brdoriç. Mendoj që do të jetë një ndeshje që nuk duhet nëlbërsu absolutisht, është një kundërshtar I fortë, me buxhete më të mëdha se ne, por ne ecim gjithmonë me idenë që të arrijmë një rezultat pozitiv që këto, ose një barazim do të ishte më së miri, në mënyrë që ta lehtësohet puna pastaj në Shkodër. Nga që fa shikohet në bisedat mes skuadrës dhe drejtuesve, ka një optimizëm për të kaluar me sukses të turpë? Vazhdimisht ne jemi optimist, më duhet me qenë sa më shumë pozitiv, por duhet të theksu se nuk kemi të bëjmë më me një skuadrë në nësa si e kaluara, përvërsi sa e ishte e fort, të shikimi të bëjmë një skuadrë që ka po thuj se tre fish bugjeti dhe gaznicë më të madhë, dhe sigurisht është një skuadrë dhe cila ka një eksperiencë mollë në Europa Qualification. Besoj se me qenë se grupi është I mirë dhe me qenë se është bëjt përgatitja duhun, skemat e trajnimit do të jenë në ushta për të përgjigjë sfidës në mënyrën më të mirë. Për këtë arsye jemi edhe pozitiv, sepse edhe vetveti lojtarët janë në momente shumë pozitive, edhe tek pjesa e performancës tyre, kështu që shpresojmë që të arrijmë një rezultat mirës nesër dhe të luftojmë. Luftojmë, megjithëse këto temperaturë është pak ngrohtë, ka pak lagështinë, ndoshta nuk jemi me të njëjtat kushte në Shkodër, por besoj se do përshtatim, me stërvitjen e sotme do kemi një përshtatje. U fol shumë për orarin e ndeshjes, por gjithsesi ora 20 me orën lokale dhe 19 me orën e Shqipërisë është okay për vazhdim. Kjo besoj është më mirë, sepse në orarin e parë, me thonë drejtën, kishim pak edhe një ato pengesa tona, sepse këtu bëhet fjalë për një klimë të lartë dhe të nxehtë gjithashtu. Mendoj që është një orar më I përshtatshëm për ne, por tash si për ne, si për ato, njëtat kushte do jenë, kështu që mendoj që jemi në orarin optimal. Prezenca tifozëve aty më duket është e lartë, ne kanë diku 75% të stadiumit që do të mbushet. Edhe kjo do të jetë vetveti, nuk po qujmë presion, po gjithsesi do të jetë motivuese për skuadrën këtu, por ne duhet të tregojmë që jemi profesionista dhe nuk duhet ndikohemi nga kjo. Në opinion e Ajlit është favorit për kalimin e turit. A është një avantazh për Vllaznin që në farë mënyrë e ndërsoi? Kjo mund të jetë një pikë, normalisht si gjithë opinioni dhe teknicientët e shpallin një skuadër favorite. Por kjo nuk duhet na bëjë që të penguhemi apo që të kalojmë në inferioritet, por të losim si të barabartë në mënyrë që të arrijmë një rezultat aty ku ne dëshirojmë. I kënaqur edhe me barazimin sot në Çipër? Sigurisht, edhe barazimi është, mendoj që është I mirë, sepse në fushën tonë ne kemi treguar që jemi të fortë, kemi treguar që kthejmë edhe rezultate siç ishte në ndeshjen e kaluar. Barazimi do të ishte I mirë. Fitoria 1-0 do të ishte mendoj në optimale, por edhe një rezultat ndryshe ndoshta me një gol diferencë besoj se nuk do të duhet të na demotivojnë, por përkundërsi duhet të motivojnë dhe duhet ta kthejmë Shkodër gjithsesi në mënyrë që në fund të arrijmë kualifikimin. Me skuadrën ka notuar edhe një grup tifozësh pas penalizës të Vllaznisë. Do të jetë një plus kjo edhe për skuadrën, do të ndihet edhe atmosfera. Unë duhet t'i falenderoj shumë ata që kanë bërë përpjekjet maksimale për ta mbështetur skuadrën e këtu. Nuk ka qenë lehtë, sepse siç dihet rregullat e UEFA-s nuk lejojnë udhëtimin e tifozëve. Jemi mundu këto dëshamirës që kanë qenë gatë që marrë, ose më mirë thonë që kanë pasur mundësi për marrë këtu, ti përfshin tek pjesa e komplet e skuadrës në mënyrë që atje të mbështesin shumë më shumë dhe të ndihet që jemi gjithë ne pranë skuadrës dhe ata duhet të jenë ngrohtë për këtë gjë. Me që jemi tek tifozët, besimi I tyre është për kualifikim, gjë që në një farë mënyrë me humor dhe flitet duke folur dhe duke projektuar për turin e tretë në Azerbajxhan apo në Izrael, duke llogaritur edhe planet për udhëtimin.
Tashi gjithë jena të emocionuar për këtë gjë dhe entuziazmuar njëkohësisht, sepse do të kishte qenë fantastike sigurt të kapim fazën e tretë, do kishte qenë për mua një historike, mendoj se është, sepse Vllaznia me sa kam informacion nuk ka kaluar fazën e dytë asnjëherë. Dhe njëkohësisht do kishte qenë shumë motivuese për gjithë aspektet, jo vetëm për aspektin teknik, por gjithashtu edhe për financiar, për Vllaznis. Do të ishte me interesi parashikim me gola për në Xhaferi. Nuk jam shumë i mirë në këtë pjesë. Unë gjithmonë mundohem me kam tokë dhe nuk duhet bëj parashikim, por gjithsesi çdo rezultatit nuk duhet i tremëna, sepse unë mendoj se në Shkodër ne jemi të fortë. Kemi mbështetje një tifozëri shumë të zjarrt dhe në ditën e kaluar kemi treguar që jemi të gatshëm me përmirësim rezultate dhe nuk kemi frikë asnjë skuadër të cilat vjen në lund Shkodër. Sukses do të jetë.